shqiptarët në mënyrë të njëanshme nga administrata lokale dhe ajo qendrore, po fshihen nga regjistra themeltare dhe kur palët ankohen për këto veprime, kërkesat e tyre refuzohen. Në këtë mënyrë po kryhet pastrimi etnik ndaj shqiptarëve autokton, shkruan presidenti Afecit Muharrem Salihu. Mungesa e kompaktësisë etnike në artikulimin dhe mbrojtjen e lirive dhe drejtave shqiptarve në Serbi po sjell në pikpyetje vazhdimsinë e jetëve tona këtu. Ka shkruar kështu në jetën e tij social në Facebook presidenti Afecit Muharrem Salihu. Sipas Salihut, shqiptarë në mënyrë të njëanshme nga administrata lokale dhe ajo qendrore po fshihen nga regjistra themeltare dhe kur palët ankohen për këto veprime, kërkesat e tyre refuzohen. Në këtë mënyrë po kryhet pastrimi etnik ndaj shqiptarëve autokton, shkruan Salihu. Asnjëherë më parë dhe më shumë se sot, përkatësia etnike nuk ka qenë më determinuese për fatin dhe ekzistencën e shqiptarëve në Serbi, veçanërisht në Medveç, thot presidenti Afecit Muharrem Salihu.